Kreu i prezencës e OSBE-s në Tiranë Bernd Borchardt shpreh të qartë se nuk ka kohë të mjaftueshme për aplikimin e teknologjisë në zgjedhjet e 18 qershorit. Në këtë mënyrë OSBE-ja poshtë edhe pretendimet e opozitës se kjo mund të realizohet për votimet parlamentare. Për Vision Plus, diplomati i lartë sqaron se votimi dhe numërimi elektronik ka përparësitë e tij, por edhe mangësinë në aplikim. Any major changes in electoral procedures. Ndryshimet madhore kërkojnë shumë kohë për të bërë pjesë e legjislacionit dhe për të bërë praktike. Aplikimi i votimit dhe numërimit elektronik ka avantazhe dhe disavantazhe të veta. Ka disa studime të OSBE Odirit, sipas të cilave votimi dhe numërimi elektronik mund të rris pjesëmarrjen në votime, mund të ulë kostot e administrimit të zgjedhjeve, mund të shmang gabimet njerëzore, mund të zvogëlojë pasaktësitë dhe mund përshpejtojë nxjerrjen e rezultateve përfundimtare. Por sa i takon disa avantazheve, është një proces që kërkon kohë të gjatë, një planifikim të detajuar. Ekziston një proces kompleks prokurimi të blerjes së pajisjeve, pasi çështja është se kush do ta vlerësojë këtë proces elektronik, kush do ta certifikojë e kush do t'jap siguri. Kërkon një fushat intensive të edukimit të votuesve, një trajnim të zyrtarve që do të merren me këtë proces. Është një proces që i bën votuesit të pyesin veten se çfarë ndodh me votën time në makinën e numërimit. Pra ky proces kërkon një besim përpara se të përdoret. Dhe përdorimi i tyre nuk rrit domosdoshmërisht besimin e njerëzve tek sistemi. Pra pa u adresuar këto sfida apo disavantazhe, jo vetëm që nuk mund të arrisim besimin, por edhe mund ta dobësojmë atë. Përpara zgjedhjeve të vitit 2013 u kërkua aplikimi i teknologjisë dhe këshilla e OSBE-s ishte se kishte pa kohë dhe tani jemi në të njëjtën situatë dhe kemi dhënë që në vitin 2016 të njëjtën këshillë. Por që në me i drejtë për drejtë, në 18 qershor nuk kemi shanset për të aplikuar teknologjinë në zgjedhjen? Si shtash, kjo kërkon më shumë kohë dhe pak të kohë, ne nuk e këshillojmë që kjo të bëjë. Për të treguar se teknologjia është e komplikuar, Borchardt jep edhe një shembull me të cilën ai përballet çdo ditë. Just to give you one example. Unë jap një shembull nga zyrat tona të OSBE-s. Kur futesh, porta kontrollohet nga një sistem elektronik dhe unë çdo ditë shoh se sa defekte dhe sa herë ndështon sistemi. Edhe kjo më bën pak më shumë skeptik. Një tjetër çështje është se kush na siguron për procesin e transmetimit të dhënave nga një fshat i largët deri në Tiranë? Sa i takon debatit e lindur mi sankcionimin në kodin zgjedhor të listave të hapura të kandidatëve për deputet, kreu i prezencës e OSBE-s mendon se çdo sistem është pozitiv, por se ndryshimit të tilla duhen kryer shumë kohë për para zgjedhjeve. Ekziston një gamë gjëra sisteme zgjedhore. Nuk mund të them se ka sisteme të mira apo sisteme të këqija zgjedhore. Megjithatë, siç ka theksuar Këshilli i Evropës dhe OSBE-ja, ajo gjë është shumë e rëndësishme, janë disa elementë themelorë të ligjit zgjedhor, sipas të cilit duhet jo më pak se një vit kohë nga dita e zgjedhjeve në mënyrë që të bëhen ndryshime madhore në sistemin zgjedhor apo ndryshime të zonave zgjedhore. Pra, ndryshimet duhet bëhen shumë kohë përpara zgjedhjeve dhe duhet të jenë rezultati një procesi gjithëpërfshirës dhe transparent diskutimesh. I pyetur mbi propozimin për evitimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga procesi i ankimimit dhe drejtimi i partive politike drejt për drejt në kolegjin zgjedhor, Borchardt thotë se duhet të merren parasysh rekomandimet e Komisionit të Venecias. Mënyra se si trajtohen proceset e ankimimeve varet nga sistemet juridike. Gjithçka varet nga autoritetet shqiptare se cili është sistemi më i mirë për të trajtuar ankesë. Ajo që është e këshillueshme, madje edhe nga vetë Komisioni i Venecias, është që të shihet kodi i praktikave të mira për çështje zgjedhore, dhe ajo që ata rekomandojnë është ndoshta një nivel i dytë i supervizimit të sistemit aktual. Në një moment kur majoranca dhe opozita janë shumë larg njëra tjetrës për gjetjen e një konsensusi për reformën zgjedhore, Bernd Borchardt bën apel për shpejtimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor me qëllim garantimin e standardeve në zgjedhje. Sipas tij, ndryshimet e momentit të fundit nuk sjellin asnjë të mirë.